și cu curtioșni politicani aventurier. Ka një gotë së murë për pushtet. A e ka dokumentu me qindra herë, që është në gjendje me djekë Kosovë, me djekë interesin Kosovës, me shkel mbi gjokun e njerëzve për me arritë objektivat e ti politike. Kemi të bëjmë me njëri shumë të rëzikshëm. Unë e di që dikush së pëmë kuptan dhe tani murët me ofendu e me fyjë si që kanë zanot këta në Facebook. Po të ofendojnë? Po, si gjithve, ju vëtë që me ndojnë ndryshën nga kurti. Pra është e mosa cila ka atë anestezioni politikë që janë të verbum për e najdit të i verë dhe atyre. Pra, ta ndjekësit fanatik. Por e them me sinceritet sepse jemi në rëzik. Nuk kemi pa me katë të gjithë në tjeret. Mëkatar këtë botë, kështë pas nevojt për kisha gjamia, po jemi mëkatar të gjithë, po qka është të i bo Albin Kurti, është rëzik i malë, ishë bërë e si këti shteti. E para, në aspektin e jashtëm, do të thotë mardinje të tensionura, të tensionura, gati se armitësore, me gjumë mësë dëru se në qëmuse me Amerikën. E dyta, shpopëllim total i Kosovës, përmi 200.000 veta që nga janore, të dy vitet e funit, e përmi 100.000, po thot, nga janore i tutje, dhe do të thotë është e pashpresë vendi. I mozhe lufte, e fjalë lufta për kërset në përsjene një rënjus, kush vjen për sjashti me të investu këtu. Dhe treta i potë kontratat një bonimore me mira kontrata bonimore hajni milionshe. Pra, është... Këtë si të qohë, du të konstatë e gjykata. Po, mirë, brego. Por, të qështja e dinarit dhe asociacionit. Qështë bo, po, që këto, po, që është ja sidomos e dinarit, të dalë thuaj se nga hiqi dhe të vë tem tavoline në negociata. Përsa ko që kemi pas, vetë Zotin Bislimi si krye negociator, me ashpërsi ka thënë se nuk do të diskutot fare kjo punë, dhe tani vinë situatën që të diskutot në Bruxelles kastrati. Shikarit van... A është taktizim? Qëfar loj taktizimi politikë? Këtë desha të them. Êshtë tipike për politikanë si kurti që e thasht dhe po e rrithë e kse edhe njerë, do të apërsis gjithë mund, jo vetëm këtu në gjdoj intervist, a që është gjenje me i dikë gjdoj interes Kosovës vetëm e rrujtë për shteti. Unë mendoj që kjo djali, kjo kurti, është shembul për diktator të sardhme, si shola s'ka me pas, po ka me pas, ka raste në Korit Veriu të Venecijlë që ka mu trashëvu. Se për shkon ashtë tardhë? Është shembul për diktator të sardhme se si fituat për shteti, duke i vra njerëzit, duke u plagos njerëzit, me retorika të ashpra, duke u antagonizu shëshria, duke hu për koezionit sociali shëshor që kemi pas, se si fituat dhe si ruat për shteti me propagandë. Pra është shembul shkollor, kjo është shembull për diktatorët e sardhmes. Dhe tash kjo luftë që bëbën këtë taktizim për dinarin, me tabelat atje, me këto flamujt në përveri, etjera, janë taktizime. Por një kohë, si është kjo polune me pushtetin e nervat të alatve tonë, se të janë sponsor kësor të këti.